Leximi nga libri i profetit Ezekiel, kapitulli 37, vargjet 1-14. Dora e Zotit u ndodh mbi mua, më çoi jashtë me frymën e Zotit dhe më lëshoi në mes të një lugine që ishte plot me kocka. Pastaj më bëri të kaloj afër tyre rreth e qark, dhe ja ishin në sasi të madhe mbi sipërfaqen e lugines, dhe ja ishin shumë të thata. Më tha, birë njeriu, a mund të rjetojnë këto kocka? Unë u përgjigja, o Zot, ti e di. Më tha akoma, profetizo këtyre kockave dhe u thuaj atyre. Kocka të thata, dëgjoni fjallën e Zotit, kështu ju thot Zoti, Zoti këtyre kockave. Ja unë po fuste ju frymën dhe ju do të rjetoni. Do të vëmbi ju mishin, do t'ju mbuloj me lëkur e do të shtije tek ju frymën dhe do të jetoni, atëherë do të pranoni që unë jam Zoti. Profetizova ashtu si më ishte urdhëruar, ndërsa profetizoja pati një zhurm dhe ja një tronditje, pastaj kockat ju afruan njëra tjetrës. Ndërsa po shikoja, ja ku u rritën mbi ta dejet dhe mishi që lëkura i mbuloj, por fryma nuk ishte tek ato. Atëherë më tha, profetizoj frymës, profetizoj bir njeriu dhe i thuaj frymës. Kështu thot Zoti, Zoti, frymë, eja nga të katër errat dhe frymë mbi këta të vrarë që të jetojnë. Kështu profetizova si më kishte urdhëruar dhe shpirti hyri në to dhe u kthye në jetë dhe u ngritën në këmbë. Ishte një ushtri e madhe, shumë e madhe. Pastaj më tha, bir njeriu, këto kocka janë gjithë shtëpia e Izraelit. Ja, ato thonë, kocka tona janë të thata, shpresa jonë është zhdukur dhe ne jemi të humbur. Prandaj profetizo dhe u thuaj atyre, kështu thot Zoti, Zoti, ja unë do të hap varre tuaja, do t'ju bëj të dilni nga varre tuaja o popull im, do t'ju çoj përsëri në vendin e Izraelit. Do të pranoni që unë jam Zoti, kur të hap varre tuaja dhe t'ju bëj të dilni nga varre tuaja o populli im. Do të shtijet e kjo frymën time dhe ju do të jetoni dhe do t'ju çoj në tokën tuaj. Atëherë do të pranoni që unë Zoti, fola dhe e kam kryer këtë gjë, thot Zoti. Leximi nga Apostulli i ditës. Letra e Apostull Pavle drejtuar Korintianëve kapitulli 5 vargjet 6-8, si dhe letra drejtuar Galatasve kapitulli 3 vargjet 13-14. Vëlezër, pak brum, mbrum gjithë mbrumjen, pastrohuni pra nga brumi i vjetër, që të jeni brum i ri, si që jeni pa brum, sepse pashka jonë që është Krishti, u bë theror për ne, prandaj le të kremtojmë jo me brum të vjetër, as me brum keqësie e ligësie, por me buk të pabrumë të qiltërsie e të vërtete. Krishti na shpërbleu nga mallkimi i ligjit, sepse u bë mallkim për ne, sepse është shkruar, i mallkuar është cili do që varet në dru, që të vi bekimi Abrahamit në kombet me anë të Isu Krishtit, që të marrin premtimin e shpirtit me anë të besimit. Leximi nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 27, vargjet 62-66. Edhe të nesërmen që është pas së premtes, u mblodhën kryepriftërinë dhe farisejnë tek Pilati duke thënë: Zot, ne mbajmë mend se ai gënjeshtari tha kur që ende i gjallë, pas 3 ditësh do të ngjallem. Urdhëro pra të ruhet varri deri në të tretën ditë, se mos vinë nxënësit e tij natën dhe e vjedhin, dhe i thon popullit se unë gjallë së vdekurësh, dhe gënjeshtra e fundit do të jetë më e keqe se e para. Dhe Pilati u tha atyre, keni roje, shkoni dhe sigurojeni si të dini. Edhe ata shkuan dhe siguruan varrin, duke vullosur gurin bashkë me rojet.